kushtet e vështira dhe pritshmëritë janë shumë të mëdha të qytetarëve për për ndryshim. Po, patjetër, ndryshimi vjen duke u angazhuar, secili prej nesh ka një detyrim qytetar për të angazhuar dhe për të qenë pjesë e revolucionit, si mund thuash, apo e kryengritjes për të bërë diçka për situatën aktuale. Është një protest. Nuk ka për të ndryshuar. Duhet të qëndrojmë me kohë apo duhet bërë disa protesta? Qeveria do Edi Rama bashkë me entourazhin e tij do bëjt pamundurën për të treguar qytetarëve shqiptar që në Shqipëri nuk do ndodhi asnjë lloj ndryshimi. Pra, apatia e tyre është të mënyrën se si ata propagandojnë ndaj qytetarëve është ndryshimi s'ka për të ardhur asnjëherë. Dhe opozita duhet shënjestruar, duhet dëmtuar ashtu siç kanë bërë gjithë këto kohë, po të shikoni opozita është shënjestruar dhe dëmtuar dhe përçar, jo për fajt të saj, po për shumë e shumë arsye të tjera që ne i dim, pra ka shumë arsye që e kanë dëmtuar dhe është bërë në mënyrë të qëllimshme për ta qëlluar opozitën. Dhe opozita nuk duhet jetë shënjestra sot, duhet jetë qeveria Rama në shënjestrë që në këto 8-9 vite, pra në, që në 2013-ën kemi 700.000 shqiptarë që janë larguar nga Shqipëria për shkak të ngritjes së kriminalitetit, korrupsionit e shumë arsye të tjera. Ndaj, pse duhet opozita të jetë në shënjestër, ndërkohë që qeveria Rama duhet jetë në shënjestër? Mendoj që opozita po ta shikosh në thelbin e saj dhe mënyrën se si po i përgatit zgjedhjet lokale, mënyrën se si ka ndryshuar një kurs në përqasjen e saj, në angazhimin që bën në institucionet, pra nuk kam retorikën e braktisjes së institucioneve, të braktisjes së zgjedhjeve, bojkotit të parlamentit, bojkotit të zgjedhjeve të përgjithshme apo lokale, angazhimin total qoftë në institucion, por edhe në shesh, sepse po të shikosh edhe sot me reformën territoriale, sjelljen e qeverisë Rama. Pra, pa shkuar në proces, qoftë për reformën zgjedhore, qoftë për reformën territoriale, qoftë për gjitha reformat e mundshme që mund të numrojmë sot këtu, qeveria Rama asnjëherë nuk është futur me intencionin për ta ndryshuar. Thjesht ka bërë një proces fars dhe ka angazhuar opozitën një proces fars, qoftë edhe për gjitha proceset deri më sot, dhe në fund fare del në mënyrë të njëanshme nga njerëz të cilët nuk e kanë kompetencën për të thënë fjalën e fundit, siç ndodhi edhe sot, që nuk janë fare kryetar të atij komisionit dhe në mënyrë arrogante dalin dhe thonë që nuk kemi dakord, pra nuk ka patur dakordsi. Dhe për këtë arsye, duke parë mos funksionimin e institucioneve, qoftë si parlamenti, qoftë situatës së tanishme, duhet që gjitha këto ta japin indicie dhe edhe të angazhojnë gjithë forcat politike në një front të madh opozitar bashkë me qytetarët për të rrëzuar qeverinë Rama. Pak më parë, para se të fillonim të bisedë, ishte Tauland Balla dhe ai tha se sa herë ndodh diçka në Kosovë, ka situata, duke u referuar braktisjes së institucioneve, zoti Berisha bën protest në Shqipëri për destabilizim i katë qëllimshme etj etj. Pra, edhe njëherë, protestat janë mënyra më demokratike për të gritur zërin për qytetarët. Pra, angazhim sepse ata nuk janë mësuar të angazhojnë qytetarët, ata janë mësuar që t'i japi urdhër Rama. Dhe gjithkohës, nëse kanë aty, nëse 2-3 ato vetat në sallë që i kanë, edhe ata i kanë me telekomandë dhe me komando nga Rama, në mënyrën se si Duart Rukasi, në mënyrën se si flasin me kryetarin, në mënyrën se si shërbejnë aty. Por në këtë protesta është për gjithë, ne i ftojmë të gjithë, qoftë demokratët, qoftë socialistët, qoftë kushdo qytetar asnjë ancit, pra çfarë lloj ngjyre të ketë, të bëhet pjesë e kësaj proteste. Dhe nëse Partia Socialiste bën mirë që mos të provokojë ata protestuesit që do vinë në shesh dhe mos ketë provokime të tilla për destabilizim. Keni një skenar se si do të zhvillohet apo ende s'keni biseduar për detajet e protestës? Është një gjë që është për të parë sepse nuk është në rolin tim për të zbuluar diçka të tillë. Dhe do ta shikojmë, po unë mendoj që siç e shikoni edhe vet, duke marrë parasysh edhe pritshmëritë e larta dhe dëshirën e madhe për të patur protesta qind shtator tetor, ne arritëm një pikë kulminante që është 12 nëntori dhe do shikojmë që do ketë një pjesëmarrje të jashtëzakonshme. Jam angazhuar në Degën 2.
për të organizuar atë deg në angazhimin e protestës dhe do çdo deputet apo çdo antar i Këshillit Kombëtar apo çdo lloj personi që është protagonist në Partinë Demokratike të garantoj që është tepër i angazhuar në këto momente për të patur një pjesëmarrje sa më të lartë. Po.